I bojkotuar nga deputetët, ish kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka drekuar këtë të diel në një prej restoranteve të Shkodrës, ku sipas tij u takua me qytetarët. Basha ka shkuar i vetëm në takim ku prit nga Xhevdet Hamulli, edhe ish kandidati i tij për Shkodrën Xhemal Bushati, e në dalje veç dy bashkëpunëtorëve të tij ishin edhe gazetarët. Basha befasoi sërish ku pyetjes së gazetarëve se më 6 mars demokratët e bojkotuan, ju përgjigj se zgjedhjet u blen. Ju mundi në 6 mars, zoti Basha. Reduktimi një diskutimit këtu i shërben të keqës. Me 6 mars, beteja e vërtet, varfria e thelluar mund të ketë bërë blerën e votave më të lehtë. S'mundja mund jetë përhapur për fat keq, edhe për te, Partisë Socialiste, apo faktorve tjerë. Partia Demokratike tashmë është futur në një fazë të re ringritje sipas verdiktit të antarësisë së të njohur tashmë dhe me vendim gjykate. Por edhe pse pak ditë më parë bashkoi votat me Edi Ramën për reformën në drejtësi, sot Basha problemin e gjeti tek drejtësia. Pa pik diskutimi që është vendim ilegjitim në thelb, është tregus i korrupsionit në drejtësi që është një nga problemet që shqiptarët e vuajnë kurriz që nga pronat e nga çdo gjë tjetër, dhe pa diskutim që një drejtësi që do të veprojnë përputhje me ligjin, do ta nxjerrë zbuluar paligjshmërinë e këtij vendimi që tregon problemet e thella që ka drejtësia shqiptare. I pyetur nga gazetarët se si ndjej sot që blindimi i Selis Blu u bë publike, tonelata hekur u nxorën nga Selia, Basha u justifikua se mori masa mbrojtëse. E për këtë, a i vazhdoj mëtej duke mohuar gazin lotësjelës dhe dhunën dhe demokratve më 8 janar. Ato ishin masa mbrojtëse, që mos të cënoheshte asnjë demokrat. Ishte dhe gazi. Një sekund, jo, është gënjeshtër. Dhe për fat mirë, pas 8 janarit, asnjë demokrat nuk përfundoi në spital. Tashmë i lëni vetëm nga të gjithë, pa deputet që ta shoqëroni në takimin e tij, Basha u justifikua se ishte i ftuar në këtë takim. I kishit ftuar deputetët, nuk i pante ishin sot. Unë jam vetë i ftuar sot në këtë organizim, që siç e shikoni nuk është protokollar, është një takim me deputetët e Shkodrës. Jam takuar ditët e angazhimeve në parlament, e vazhdoj të takohem. Sa i përket lakimit e emrit të tij për president, Basha ishte i paqartë e jo mohues, duke ju kundërvën gazetarëve se nuk kishte ofertë. Do jeni presidenti i ardhshëm, po përfitë shumë emri juaj. Nuk ka absolutisht asnjë gënjeshtër që qarkullohet për të heqë vëmendjen nga disa të vërteta dhimbshme. Refuzoni ofertën? Dhe sa herë, po ofertën po e bën ti? Jo. Atëherë, edhe një herë po të them, truket, mos bini pre e trukeve. Por në fund të fjalës, Basha sërish ishte i paqartë se cila do të ishte ardhmja e tij në Partinë Demokratike, me partitë të tij apo karta e Edi Ramës për presidentin e ri të Republikës.